Urgjenca e spitalit rënel të Shkodrës po përbat për një fluks të viziteve, mjeku i urgjencës Astrid Lahi thot se një dit më par ka pasur 200 vizita, ndërko të rgon simptomat kryesore. Situata praktikisht këtë dit ka pas e, një shtim shumë të më të numrit vizitave. Sido mas mujit gusht, po marim si shremë o ditën e tjeshme, si po thuj se bashku rrët 200 në dit numrit vizitave. Simptomat kryesore janë kryesisht gjendjet febrile, me temperaturë, me çrregullime të aparatit tretës, me të vjedha, diarre, profuze. Pastaj janë edhe rastet e tjera me çrregullime të aparatit kardiovaskular, me tensione të rritura, me çrregullime të sistemit nervor të si pasojë e tensionit, me goditje insulte cerebrale ka pas. A i flet dhe për rast me Covid? Kjo është pjesë përbërëse e fluksit të shtuar të njerëzve, komunikimit e njerëzve, rritja e masave, që njerëzit rrinë në për lokale, në për dasma, në për rastet e tjera, plazhet, për më punën e vetë, mramje që organizohen, dhe janë të shtuara. Edhe kjo ka bërësi edhe numri i këty në rastet të rritet, automatikisht. Po, që kalojnë këtu dhe nasë, pëse në urgjensë, që verifikohet e në mund t'jen 4-5, por në rastet mësejnë që i kalojnë infektiv, janë edhe ma shumë. Shqetë si mbetë dhe në mirë lartë i aksidenteve. Shqetësu se janë, sepse kemi pas rastet shumë trona, po thuj se shdo ditë verifikohet rastet e aksidenteve, që nga ma atleta dhe të ma trona, por faktisht kemi pas rastet trona, dhe më thonë shdo ditë aksidente me automjete, që janë aksidentu, me pasoja edhe për shnetit, edhe për jetën. Tash jemi në përballuar normalisht me një fluks të shtuar punë të normale ajo. Ne kemi përballuar çdo gjë bashku mirë tani. Në shtimin e rasteve pranë tyre parë di kanë ndikuar dhe ardhja e migranteve.